Befasit e këndshme krijojnë ngrohtësirë të zemrës. Prandaj, befasoje personin e dashur me shijen e përkryer. Supat e gjelit nga Podravka. Përgatit supën, krijon ndjenjën. Ky emision mundësohet nga Podravka. Unë s'kom dasht me bu këto, po më kanë thunë. Skenaristat. Rënë ke po të qef me bu. Mirë më gjesi, shikus të ndërru mishë se vini në pasion e profesion në epizodin tonë të 4. Të epizodin e 4 të sezonit të 2. Të misionit tonë të përjashme, pra gjithë të djelë në ora 11 në Klan Kosova. Pasion e profesion mundësohë nga Podravka. E, kemi tre nga dinda 3, tashme 3 epizode. Dhe momentalisht rezultati është shumë i ngjeshur. 19 pikë i ka Genci, 9 pikë Grima dhe është afruar në 7 pikë Kushtrimi. Po çka do të ndodhë sot? Na ndihmon me vendosë edhe Juria. Flasim tash më një herë me ta, ta shohim kënd ne kemi Juri. Interesante ka qenë që këtë sezon duket çdo epizod në vërtet 6 anëtar të Juris, tash 8 u bën kritikem këngëtar. Po më vjen mirë në vërtet, se kam qef shumë muzikën, edhe në matë qyërat shumë këngëtartë, këtë kemi Lorin, mirë më gjes. Mirë më gjes. Mirë s'na vjen. Mirë se u gjitha, falem derit. E mirë. Mirë falem derit, shumë mirë. Me këmëndë që kanë shumë mirë, po me ushqimin, që kanë relacioni? Ndoshta është njësoj si kënga. Njësoj si kënga? Po. Të përnë edhe me përgatit edhe me shiju. E kam hobi dhe dua fort. Nuk i ndaj dot kuzhinën dhe këngën. Cila kuzhinë pëlqen më shumë? Në fakt më pëlqen miksa. Më thënë nuk është se kam një kuzhinë të preferuar. E dua ushqimin e detit, do më thënë ushqimin... E dua ushqimin italian, goxhasi shumë, se është më duket pak më i shëndetshëm, edhe dita përgatitjes mirë. E dua ushqimin shqiptar, por nuk është se e preferoj shumë, në raste pak më të ralla. Dhe më pëlqen ushqimi balkanik, deri diku nëse edhe shqiptari futet e balkaniku, po gjërat që janë më pak kalorike. Do më thonë edhe idetit të pëlqen shumë. Epizodin e kalum, idetit është i pari. Epizodin e kalum e ke huq, kem pas peshk. Kosovarve, në cilë ushqimi idetit të pëlqen mas shumë ti? Mishi. Jo, flia në plash. Mishi. Flia në plash. A, nuk e kja. Kërja fillu njerë me shku më brek deta dhe si përqej ke ushqimi i detit të një njerë u qelën, asi që baptore Kosova, Fritz Dreni, kjo, ajo, dhe qaj Rusi. Shpesoj që ta që ka njës me përqy ma shumë. Nuk ka faj, se është normale, për njëri sa nuk e ke detit në afer. Edhe ku shkon në një restorant, më falë se ndër preva kek, ku shkon në një restorant që është restorant i përgjithshëm, mos porosit peshk. Po. Po, porosit më mbjerë, po, është, dhe më thëmë duhet tjetë pa tjetër restorant i specializum për një specialitet, për shumë ose për mishë ose për peshk. Mirë, Violeta, të përqen? Ushqimi detit. Ushqimi detit. Përveç flisë në plash. Po, peshku më pëlqen, se kume jo kume ditë sa, po këto gjana tjera të deti, do me thonë, Lori mi kam su, si për para si kam hongër. Po, a? Po. Frutat e deti. Veq më i me thonë që me pasull se ndroj kërkore. Edhe pse e kam ndalu me, nuk do të hajë pasulli. A u po e diskutu ma erët e paska ndalu doktori pasulli. Po i jo. Jo, bëq fa. Jo, më qaj. Mirë, është edhe për frutat detit, e kom di një thonja shumë interesant, diko është kështu i Kosovës që ka thonë, që atë pëlqenë, mas shumë të pëlqenë pëmë të detit. E kërë është report parë. Frutat pëmë. Lina të pëlqenë pëmë të detit. Pa tjetër. Gjithë shka që është detit është gjëja e rëshishme dhe këndshme për të konsumuar nga gjithë. Ta dhe nga ta që mendojnë që nuk është se u përshtatet. Për nësë kruda. Êshtë tjetër diçka pjesë e gatimit krudo. Po.
Por që rëndësi ka që ajo që gatuhet, gatuhet saktësisht sipas parametrave të shëndetshëm. Okej, okej. Me krutë edhe në kompost, në vërtet, herën e parë që kom provu sushi, edhe pse ka qenë shumë ka herë, gjithashtu një befasi kur e provon më së pari, e pastaj mësohet njëri, po edhe pse këto do guaca do prap janë ende të çuditshme për ne që si kemi provu shumë kur janë gjalla. Tashmë që informacioni është shumë i gjerë, është më e vështirë për ta shkuar të drejt tendencës provimit krudos. Më para ka qenë më pak informacion dhe njerëzit e provonin dhe e shijonin diku. Pra nuk më ishte informacioni bakterial, mënyra e përgatitjes e gjitha. Por sot është është më ndryshe. Megjithatë, thash e përsëris që ruajtja e parametrave biologjik, pastrimi i tyre, gjithçka jep një ushqim perfekt. Mirë, më kujtohet ajo më sipër, janë do çka janë ato që kur i çet limon që të kurën kështu. Karpaçët e midhjet ose ke midhjet ke që hanë të freskëta po, të freskëta. Sa të freskëta ato të kurën me nëpër limonit. Si na si bëjmë kështu? Ka sa. Në vetëm kur e mendoj atë fillojmë të rrudhitemi. Rrudhemi edhe është ka njerë kur ndijeni, kur thoni edhe s'keni oj me pi, veç para me ndojnë limonin edhe me një limonin. Ju hupet e etja, goja long ju qëtë ju hupet e etja. Ose këshyri një pasion e profesion, goja long ju shkon gjdo epizod e këtë herë goja long ka me nashku me qëfar loj ushime. Sot në këtë emision janë me pregatitjen e rump steakut, sigurisht të shoqëruar me risotto nga kompania Perfetto. Okej, dhe më thonë rump steak, steaku i rames. Me Oris Perfetto. Po ta shohin se si kanë punu pra kandidat tonë me mentorët e tyre, se mas pari shkojnë në restoranet tona partnere, në restoranin Ron, apartment, edhe në Diagonal në Prishtinë, punojnë me mentorët e tyre, pastaj vinë këtu në studio edhe i përgatisin pjatat e njëjtë ose ndryshojnë diçka në rrezikun e vet. Po ta shohim si kanë punu me mentorë. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Si je? Mirë, falem dhe. Mirë. Si shofa pa është ma mirë, se s'po punon këj lifti këtu veç pa. Okej, më shoj pa. Qa kime përgatit sa? Sot kena ramstek me risotto po. Me orez. A me risotto, me orez. A pa shkru në këtu risotto, orez. Orez. Riso fino, Sant'Andrea. Perfetto. Orizi ma të mirën. Okej. Orizi ma i mirë edhe sa mirë. Më kujtohet. Shumë hekshim dhëpke këtë nërë me si të rizin në tepsi, e me glirë që i thoi, me zgjedhë cilë është i mirë, cilë është i këto veçeqet. Ta që kemi të kosta. Nuk i nevojë bashkë. Të më thënë, Ramstek, që ka dveçantë? Që kemi bu dveçantë najsanë? Dveçantë e bënd sosi. Që kemi bu sosë? E du me po një sos spanyol, i cili është me këpurda, edhe përmëndaj që e pëshien edhe delikatesën mirë. Super. Herë në kalu me fitove, ma në fund fitoj kushtërimi. Po pa ta mësuk ishme dojnë mbrapa. I fundit. Po përqenë përket, kjo diqenë shumë se për 3 epizode e kemë pas 3 fitus të ndryshëm.
urime, suksese. Faleminderit. Ja, po shkojmë tash te Grima dhe kjo e ka fituar një emisionin ton, njëherë ka qenë në vend dytë, edhe njëherë në vend tretë. Shkëtiro. A bash. Kushtrimi dy herë në vend tretë edhe njëherë në vend të parë. Çka ka të veçantë Ramseku jot? Edhe tonë sosa, ndo e përgatis prej fillimit të vetë sosën, kështu me këpurda, perime dhe të shka... Naj melmesa, në shumë? Po, melmesa që zakonisht i përdorim, po në këtë rast të jo, ku me ditë sa, përveç huder pëllohër të maestros. Huder pëllohën të maestros, edhe veç e kemi garnir këto rizatën, dhe të thot me përpeton. Gjithë ka në rizë, pra, me Ramstek. Mirë, suksese, urime, gëzuar, për hajrë, gëndë, që shje? A e mirë? Mirë. A o të shprove që dole i dyti? Jene kalu me? Ja. Ja, ftyra për thët po, goja për thët jo. Ani, qa me bo, qa me bo? Më veshme punu ma mirë në epizodin arsëm, se kemi epizode sa dush, dhe sa në kalmet, ka i 4 të jo shkët, dhe më thënë bashkë me qëta, edhe 9 epizode, 9 dhe 5, 45, edhe 45 pik në dispozicion. Ka bol pik, se vendi i parë në emisionin toni fitën 5 pik, vendi 2, 3 pik, kurse vendi 3, 1 pik. Që ka të veçantë Ramsteku jëtë? Ramstekin du me fërgu, du mon, me pak huder, kryp, trash, pak, piber, du me abo një sos, mishit, rozmarin, do patate të skuqme du me bo. Oke, mishon. Me gjethë ment, rozmarin. Edhe ti kjo rizë, rizoto. Rizë, po. Oke. Oriz ose rizoto. A e din ato që e kam mësu shkronjen O, ka thonë, sot dhe ta mësoj mësu si a shkronjen O, a rizi. Ani mirë, 30, qka o bo kushtërim? O, balona. O, balona, balona. Qëta se pas këm një, këm një me O, asmoni edhe O, a rizi. A e mi gati? Gati. Po mdo këtë edhe këtu 30 minuta e dalin sa dush, pa e të pepojmë sa për adet, kështu që koa prej 30 minuta është e fillon me njëherë edhe kandidatët tonë vrapujnë me njëherë, unë e thash vrapujnë, një mejtës, vrapujnë me njëherë në marketin e të cë, edhe të Fresco Exclusive që në ndimon normalisht me i siguru pëmët edhe perimet. Hajde, hajde, hajde. A për dëni që e një të lypa, ju ka upë topi. Qa po shë? Qa po shë? Qa po shë, qa po shë. Mirë, të riso kandidatë tonë, tash janë duke i marë perimet, duke u bo gati, veç e ka fillu 30 minutë që, edhe kanë me në përgëdhit, që shë patë dhe vetë, edhe Ramstek, në tri lojët ndryshme, në tri mënyrat ndryshme, me rizoto. Na tash vazhdojmë me një herë, me një blok të shkurtër të marketingut, edhe këthejmë i këtu me i përgëdhit ushqimet tona. Boni gati tash. 5, 4, 3, 2, 1. Edhe pak. Hajde më në mu. Duhet me tut këta. S'po di me vlerësu mirë, kohën e vlimit të ujit. Dita. Erdhë koha. Për supa. Okej, këtu kemi sup të pulës, gjedhit, të purdave. Pulës, të pulës. Pulës, edhe ty që shta shkojtë a marë të pulës, edhe për i lirin kemi... Qaj. Kjo është shumë e mirë që, më thëmë përkaditët vetëm për 2 minuta, veqitët, te për theshtë. Falemderit. Qështë të kërë qështë? Qështë të kërë? Shpejt e shpejt. Rap-tap. Zdip se kanë qita emnin rap-tap, po fini mini. Supa rap-tap. Ta është del nej konkurent në Kosovë, për dhe në supa rap-tap. E i bon konkurent së për drakës. Që të kanë vjen i den. Midhënohet sponsori i emisionit për drakës. Qështë i këtë i mu konkurentës? Për drakës në konkurent njeri.
Se konkuron njëri dot. Se konkuron po thosh po të ofrena? Mirë shumë. Shmarkë një orë në treg sot. E, kur vjen kjo prej kryeshefit ton, është fjalë me vlerë. Mira, dhe i ka shumë të mira. I ka. Unë i përdor, për shembull. Po, te edhe kur e diskutu ma herët këtë supën e dite që për instant supën që bëhet për 2 minuta. Gjithë gama, po Podravka, duke filluar që nga vegetat dhe erzat, maestro, janë absolutisht të mira, sepse në radhë parë japin shijë produktit, ne kemi vënë në duke në çdo episod, por që dhe kanë vlera ushqimore dhe për organizmin. Janë parandalues të smundjeve të ndryshme, ndihmues në organet e frymarrjes, në stomak, në pra japin një ka një kanë veti shumë pozitive. Zëvendësimi i hapave, kur shkon në banatorë dhe ta bën hap, thotë ta bën zëvendësim. Absolutisht. Nëse ti përdor që në fillim këto produkte të Podravkës, erzat sidomos, absolutisht që parandalon farmacinë. Okej. Okay. Apo vjen me mua. Shkoj. Hajde. Çe të kshyrim çapo bën Genci. Genc. Poshën e mahirët, ty e prej mishin e preve, dhe më thonë, e preve edhe kështu, që të shojmë këtë mishë, se nuk e gjirum, se ishim ty folë, na. Po e prejti edhe kështu, po edhe bo një vija në mes, që mu pjek ma shumë, a? E qysh kime bo, a kime lonë të kusë, që a kime pjek shumë? Qysh kime lonë pak, jo shumë, të, jo shumë, po. Okay. Jo shumë pjek. Çfarë terminologjie përdoret në Shqipëri? Na tash na kam një terminologjia e anglishtës, medium rare, rare. Ja, mirë është i kthem në shprehjet në shqip. Po. E pjekur, gjysmë e pjekur ose e plot, ose e pjekur e plot. Okej, okay, pjekur e plot. Mirë. Kalzona, çka ti bësh tash? Patate ti jetë yzi. Do patate, një sos për mesh. Okej. Okay. Të bëj pallgaçën. Spanjol, domethënë. Po, është sos spanjol. Tamoni gatë. Duhet të bëjmë zi pa korizin. Korizin ku kimë zi? Shto pa noi. Am fërtere për korizin, a? Po, ta bëjmë fërtere. Okej, bën atë. Korizin nga perfekt, a? Nga perfekt. Okej. Brokoli çka kemi bu? Brokoli duhet të fërgu pak kështu te mishi, ta nami për zi pak me orez apo çka. Edhe me kpurdha apo? Po. Dhe si gjithmonë kur ke djers, shihesh me bora. Bora. Mirë. Super. I pas ke krejt mirë, ato e qëtë në fund, apo mishin? Po, mishin e qëtë në fund, me medin në zitë. Dhe po. Marinimi? Marinimi, bajulliri, kryp, biber, huder, Podravkës. Me mesat e tjera mund t'i po. Përdorësh, pa po. Tjeder. Mos hara, hajtë shkojmë të grima. Grim, që shpët shkanë? Mirë, me shporejtën se kam raportës shumë. Apo, atë, se mërë. Du të më ta mojtë një kusë. Me ndonë se mishë është më pak më shpetë. Nësë ki po shumë herët mishën për vitë. Ti për fyu në prapë. Nuk kam shumë punë tashë. Da? So, vitë prapë në gjyre. Nuk kam shumë punë tashë, ku me ti të sotë, edhe për imit për qasë. Po që e shumë? Të e rizin, a? Të e kam dalë, po. Okay. Rizin, të shumë shpejt e bëjt sosën të rrimet edhe veç po kryhet. Veç të lutë, na ke e kun pak e vogën. Qëta? Qëta? E një vogën. Qëta? Po, pak më të kakë. Ho, he. Falem në delitet. Falem. Këpurdat, a munën edhe gjalla më ngërë këto? Pa tjede, për duhet po. Marinohen. A po as, bëm veç kështu? Pa tjede. Edhe pas të rrit. Êshtë pak okay. Se e vështirë për të ngërë në tonë, por pa të marinohen. Nuk janë të rezikshme me ngërë kështu, dhe më bëm pa u pjek. Qa e ke pyta, këto dënë mi kombinu në sos, a? A i bluna, jo, ajo garnir sos e këto punohet, okay. Ma dhe e kime dhe rizatën me përgadit. Mishën veç e pas ke prej, pak ma të... A, jo, aty e ke përdor ma të hollë në vërtet, këto e pas ke lonë rezervë. Vë që kjo më ka në altë arsit. Që, ku e ki? Qërë ku e ki? Tre gust jonë këto, edhe dënë me vendosë në gjasht, të më thënë që të e ke. O, kujtës. Veç në shumë e koka, sa jo herë në altë të shohët. E në regullë. Jo në vërtet gabim e pas në shumë. Jo, sot. E ki mish, apë dënë gjasht? Apë dënë gjasht? Çto? Po, po, gjash, këto pati. Shumë gjash, që kjo ku është shaja për këto? Faleminderit. Okej, okay. Kjo është për këto, okay. Edhe këti këtë shënu me këtu. Okej, okay, faleminderit. Okej, okay. Ska përse, edhe tjera herë. Po, kështë e mo? Urna. Qështë e? Mirë. Qështë e bo, sosin a me sosin kurda? Sosin e përfundova, po. Mhm. Mm shumë mirë. Rizato në kombë, no. Mhm. Mm mhm. Mm do këtë kam përdur sosin e njajtë, këtë me pluhun sos spanjol. Oriz? Po, edhe marinimin e mishit e bua. Edhe ramstik, edhe këtu e ke pas ke bo të hull, a? Të më thënë ma të hull se... Edhe qësë në pjesën e fundit edhe e pjekur pak ma shpejt. Pak ma shpejt. A të melon gjusën pjekur, pjekur, pjekur plot? Po, mene melon mesator, e tash.
mesatar. Kjo vendos. Kjo vendos. Pak, unë pak, jo. Desë të ve, të bove, se gjithë mund të vendos, apo I lirë? Absolutisht. Shkua, ma, kjo ka e nësë punë vetë. Një është të rritin shme më dur mjetët. Okej. Mira të shku, një hap. Mira të shku, me lmesë, a qëfarë kështë të mesh? Zakon shmet, krebi ber, edhe vajulliri. Ok, kur na vinë kandidatë në fillim të emisionit edhe në të kalumin, në edicionin e kalumin gjithmonë, në dhënë kam pas këto që kam përdor pak melmes, apo të një kemi mësu me përdor ma shumë, se zyshtë në thët, Ilir Fama, melmesat e bojnë shien dhe duhet me përdor sa ma shumë, tash edhe Iliri për ishtën, duhet shmishtu, shafran, për na përshkojmë edhe pilojmë me punu edhe pak, edhe vazhdojmë më pas edhe shien pak flasim edhe me jurin ta. Alla, Ile, Genca, e ty ti, qka e ty bu? Ma mërmenja si po, kik. Ta mërmenja si po, a? Okej. A dhe pak, Ile, mja, dhe pak. A dhe pak, a dhe pak. Mirë. A dhe pak. Që keni qep mishin, a keni qep të pjekun shoma, ma paka, ma të kusha? Unë kam qep mesam. Mes? Tjetë, unë e ketë pak gjak. Ti pjekun ma shoma. Okej, i kombinojmë. E i kombinojmë, i kombinojmë. Mirë, patatet i paskët, bu, këto, orizin, e kene edhe me rozmarin e bune pak, pak mishin. A përgatit një shpesht të shpia, apo ju? Lori kalzoj që po, Violet? Shumë e shioj, kërë përgatit dikosh. Dikosh tjetë, edhe unë, allah, njajt kërë këmë qashtu. Po, vish ish dashmi? Veqë, më falë, vish me randësi, edhe me mbet vetë, unë të nuk mbes asë njerë, bëjt një shka që, kresoria unë t'jo. Mirë, vesh mund t'ash me bimë, masi jemi në gjerim, po më duhet që Lori me nabë një premtim që në thirë në erë në darkë. Andrej. Me gjithë që pëseja. Masi dhëtë këna qep me përgatit, me ondur kër përgatit, dhe kështë tjetër. Shpar keni dëshirë. Qa në kështë përgatit? Unë ju kështë përgatit pasta. Peshk, që ose do ishim ke familja e peshku, do më thëmë pasta me fruta deti edhe peshk. Ose, pastajnë që ose do një mish, ajo është temë tjetër, ose në i tavë, me perime, se unë i përdorë shumë edhe tavat. Unë e biplin. Unë e biplozën. Kod. Se kënë qatë të deti. Kënë qatë të deti. Mirë, mirë shumë, shumë shpesh e ki silë vre? Shumë. Bile thonjë që zbënë me silë qa shpesh, po okej. Jo, po, ati ta me shumë. Hani, takëshyrim rezultate, na të shkëm të grima. Ka emocione. Lori. Grima. Gens, emocione, s'ko. Duhet me u po. Me u po. Hada, e mi goti? Po. Hada, përqesim mishin. Mishin. Mhm. E që ti pak tjere të ashtë për përmisa nga bimin, për bërë në vendin harë. Të që bona se vafë me kamerbona me gjithka pak. Ha, edhe mirë, edhe në tonë. E pak rozmarin, për aron të tjerat janë që fa kati. Orizin veshë paske kry, sosin me këpurda. Tjerat janë kryne, tash merëm veshë me mishin. Diko që ka qef mishin posës shumë, atë venë kështu veshë posër, ashtu e ki qef, ha? Ja, tash të dush me provu me sës, se I kam Simin hendë ka lume ta mos me qitë shumë ndyrin këto për tjere që nuk kapen. O, për një sova, një hapë në shumë. Një shumë, një shumë. Edhe të një ndyrin shumë pak e përdori, pa jo ke diska. Oke, krejtë për hanë gati. A për shkon lëndë për goje? Vëq me hangë. Mirë, hajte ta shumë kushtrimin, a ka në esen 3? Shumë aroma e mirë. Kushtrimin, a ka në esen 3? Heqë, vëlla. Heqë, a? Kur gjo, kur gjo? Heqë, Violeta, unë jëmë Keka, në Shëkjam. Mirë, ka qatë në qajsh me I pas këtë botëm? Orizin e kom përfondo, sosën po, të vetëm dhe pjesa e mishit. Oke, sosën e pas këtë sosë. Për smira, për skajshë. Se di, a I mos më sosë nuk I shkonë sësë. Hadë të qyrim qajtë I bo. Oke, e të lëmë pak ma të kusha. Po. A, në në viva të punë. Sështë që thanë kejtë kështë që pjë vimë, po okej. Unë e kom qepë ka një shumë kështë bile edhe tartar steakin që është ashtu vishë mishë I blumë, I kombinu me melmesa, e kom pasë shumë qepë.
jo në Kosovë, po ma shumë ma shumë Francë. A të ka pëlqy? Po. Është në Shtironë, zë ka shumë hekur. Me hëngër gjysme. Po është steak i ftoft, veç mish i blum edhe përzihet me melmesa. E që nëse së m'pëlqen, shikem edhe se provoj. A po, a? Dhe ato e pasme të më rëndësi, do më tonë edhe pamjen. Është një shprehje e me, kur të hanë syri, të hanë dhe goja. Është edhe ai që ka shku njëri që ka... Syri është shumë e rëndësi të hajë syri njëherë, është puna e... Dhe më thënë, pjatës e si servohet, mënyra se si... Ajo ka shumë rëndësi, detajet, që duket bukur, po. Ngjyrat, me qenë kombinimi mirë ngjyrave, se kështu për ndryshe me nalë dritat edhe me hongër. Se në restoran që ka qenë me dritat nalë, në Japonia, dikur e kam bukur. Që ka violeta që dënë. Që përmendet me hongër syrin, është ajo barceleta që shkon njoni hanë. Karotat, zime në avull, të është vetëm pak i fërgojnë. Okej. Edhe... Që se meta pa kalcu, meta pa kalcu pasë së letën. Në legojnë. Shkonjoni që maptore i thotë 5 që bapa, thotë edhe 5 që bapa, edhe 5 që bapa, edhe të një thotë 2 që bapa, edhe kër i bin 2 ishte në sy, thotë nasë të sjeni t'i ungi. Hanë me. Okej, mirë. E ta shta po shkojnë për ullimin, se ka një anis me regullu pjatën, për syrin tuaj, edhe me i provu me bo prezentimin, pra në këthemi të vendi jonë. Krejt jo në kry, Ramsteku shqyrë përgatitët shumë shpejt. Hajde, hajde, supat veç i pas këtë pi. Ishim brej kulina, kam knashë. Okej. Ishim pas nevoj. Kënës, që po bënë? Që, përservoj që ta mesh. Përservoj? Që shpët dollë? Me serva, si Federeri. A si gjesë e ki pjek pak shumë, a? Nuk ka shumë, pjek unë të me. A po? Besoj që o ta manë, është s'po di. Okej. A do mishtu dhe najsem për dekar? Po, patate, t'i kom. Okej, mirë. E për në pak kek. Po pëngoj, a? Ja, ja. Më fatë, me qëllim. Me qëllim. Je i pari, alo. Që ta për të pëngoj. Hajde patatët, hajde. Se me zi popresin me dalë. Shpejt, se klientat popresin. Kanë thonë që s'kanë ku. Kanë me shku. Nora 12 e gjys. Kanë pun. Hajde, super. A u kry me qka qa? S'ki me shtu kur që tjetër. Mirë, hajde shkojmë të krimë asë qyrim që ka bëhë me të kanë. Edhe sosin kemi asit qëtash për mija, s'kemi a ullon anash. Ha? Jo, anash për mi. Mirë, të pas ka kombinu në gjyra mirë e pjatës kaltërt me gjyrë ma shumë me në gjyrat dheut. Super, perimet ka kanë këtu. A pas kanë me të do? Opa. Tu djek sosi, u sos sosi. U sos, sos, sos. A të nali këto e kryve me këta? Po, nali, vetëm pak, se përshkak më së në trashët se kjo... Po, mira, e prapë është në zetë, që është... Po, vazhdan, ju se s'ko nevoj shumë. Mirë. A i ki nali krejt, qashtë? Po, në regullat. Kurse në rrymë? Po... Mirë, ko ke gati ve sosin këmi ashtë i përmi? Sosin dhe kjo kry, përfundimisht. Super, tash përshkojmë të kushtrimi. Kushtrem. Mure, përfundova pjata. Bravo. Sosë një lash, edhe ona është puna preferenca në që që dojnë sosë, nëse nuk dojnë sësë. Do më thonë sosë shtisë. Po. Super! Okej, tash përkëthejna të juria. Pjavoj pak ma ndryshe, se herë në kalu me genë se i prezentoj i pari, ti prezentoj që tash i pari. Në regull. Edhe me qatë radikja. E gati? Po. Nësë ma merë ftyrën? Jo më shfarda. Okej, hajde pro. Apo vjen, hajtë kape menet që tash, me njerë po dalim, okej? Veç paramdoj që tash mi asit kleshkën. Gjironi se i qesim në YouTube. Dhe bojmë shumë klikime. Hajde, edhe ushqimi. Hajde, afrojmë pak. Ja, mund më prej copa matë vogla nëse të një, se keni më provu të trijat.
keni edhe sos ekstra. Pa edhe këtu gjushtrim. Shërbej edhe sosën si për shërbej. A përdo me shërbej? Ok. Nge e pak do. Resa, përdo me rëdzu o rizina? Ok. He, mirë. Qashtë. Super. Po, mund të aprovodhe nga këtu më stave në pjatë, apo? Mund është kudo, se dush. Edhe o rizin mund është më përru. Jo ka i qënë se marrodhe. Se ndështë ta marrë prapë, në që se më bëshkë. Po merë. Provojsh të? Orizin? Ta këshurim që a ki bo me orez. Të kalujem të Violeta? A të në dhe najtë sopë. Që të dukë, Lori? Më dukë ishi shumë ishe. Edhe sosi interesant. Po. Orizin pëlqeu që është shumë i zier, se unë kam qef ashtu. Okay. Shija ime domethënë. Mirë shumë. A kishë ndruar ndaj sa? Përveç sosit që nuk para e përdor, domethënë. Nuk e di. Mendon me heq orizin dhe me vu diçka tjetër apo? Jo, jo, kështu ndaj sa në përmbajtje në mënyrën që kanë përgatitur. Çfarë ka përgatitur? Mua rozmarina fakt më pëlqen, edhe më duk që ishte shumë mirë, nuk besoj që kisha ndryshu diçka. Ok, mirë shumë, i pëlqeu. Më pëlqeu. Bravo, bravo, kushtrem. Më kushtrem të lumë shindut. Qëllet, që të duk? E mirë shumë. E mirë? Shumë e mirë, shumë shishme, po. A kishe pagu për se të pjatë? Po. Po, ok, shumë mirë. Sa gjithat kërështë... E për ushqimin bi pjatë? Ndokë të kryte i lire. Shefi, da një qëllim shefi që do dhëtë. Shefi fletë ma vonë, kërë i për i diskutimet. Ha, edhe erë koha për grimën. Ne polë më shumë se shduat ndokë. Jo, duhet me forë që sësi, që shto, mirë keni forë që shto falni edhe për grimën. Në vërdet për përmbajtë, jësë për e thëmë, për sasi, për kuantitet të muhabetit. Kuantitet muhabet. Hajde. Lori, kjo është po. Salca e kushtrimit është. Hajde vazhdojmë. Kemi në gjajshëm të shkave, sigurisht sosi du t'jetë ndryshe. Ndo shta sosi ka t'i tërshje? Sosën unë e kam të gatit vetë, do t'atë nuk e kam të gatshme. Sosën e purdhap, kështu që ndryshëm pak e këto. Da vetëm se shevin pjatën e se? Që ashtu. Si dush. Mirë. Edhe orez. Arizin. Edhe përrimë normal. Perime. Pasaj për këtë sosit që thua, quna djali e ka përpunuar, që që ka futur dhe i dene ti brënda në këte. Në është pisët që është e gacme, ka ndërhyrë, pra nuk është më sosit gacme. Pse më bërti të regjia që i dole para kamerës, kërkej falje dhe shikuzve. Shumë për mbërtasin, be lirë s'pëdi që amë ju bo. Mua ku të batonin është ta. Baton? Ku je? Merë dhe pak sos, a s'po donë me sos? Unë e mora vëqë pak i livan sos sa për provë. Që me vlerësu ma si gjithë kam sos? Livan sos sa për me vlerësu se... Ija, pra... Lori? Sosi lezeqën, po, ndryshën nga shia e sosi tjetër. Mishë më duk pak e thatë. Ishte e mirë, po, për shien ti me gjithmonë. Orizi ishte okej, edhe perime. Violet? Më përqej sosi, se në sëmë shumë marakli e sosi. Më përqej. A të përve? Mirë shumë. Krim falim tjere shumë. Treti i vërteti. Prapunëm. Prap ti. Ashtu e kemi qdoj emision rrëdhe, kujti pjenë mullë në mes, e provo një pari, ose e para, këtë rast. Sosin ku i kje, e ki qitë në reza? Jo, me kum qitë në të përgumë të njëshin. Aaa, që ato po pak ma i zinë do vene. Oke, e ki djekë do më thëmë pak. Mirë, është ta që edhe te Violeta. Hajde, tash është momenti së vërtetës, kur Lori e provon edhe mishin.
e kandidatit ton tretë në këtë moment, që është duke udhëhesh me pikë, në vërtet. Maluri? Mhm. Edhe ky është ndryshe, shija. Nuk ka lidhje domethënë me. Ah, mirë shumë. Duket, pëlqen që është pa. Domethënë ti ke marrë sosin. Ky nuk ka sos, është. Edhe kiçit. Nëse është pak më i pikur për shijen time, s'është duhet? Po. Po. Okej. Violet? Është mirë. Po, tamam I pjekum shijen tonë. Se tregun edhe më herët kur erdhëm te ti, e bile sa të ju ndëgjoj gjen sikur e niti, që tha të pjekun më shumë të ne buni që ashtu vendosi. Tash domethënë edhe orizi e ka marrë edhe pak erën e mishit, në vëndon këtë herë, se e ka qitë mishin për mi, edhe e ka qitë sosin në fërterën, dhe më thonë e ka fërgu bashkë me sas falimderit shumë. Patatet s'kishin vaj, s'kishin në ndërë, I kisha bërë. Mirë shumë, falimderit Gentë, edhe Violetës si pëlqeu. Tani në duhet të hamë? Ta, pa ja. Po, mundëri me hongër, sa të bani, kemi alo, veç që tash është koha që kandidat tonë, me dalë prej studios, se na kemi me vazhdu një muhabet vogël këtu. Me këqyrë se qka na ka pëlqy, qas na ka pëlqy, normalisht vendimin final nuk e marim këtu, se dojmë ja lojnë edhe juve pak si befasi edhe shikuzve tonë. Hajde kandidat! Gëndës, pak ma shpejt, po du të mi ushtu gjithë. Tash edhe do detë kemi uqit shkelma. Prej studios. Okej. Tash. Po ja fillojmë kështu, njerë për një pjatë, për pjatën e parë që e provumë, dëmë dhëmë pjatën e kushtrimit. Qka të pëlqeu, qka të pëlqeu, a ki di shka me shtu, në krasim? Mirëshem. Mirëshem e pëlqeu. Të kushtrimi. Që ishte më i butë, ishte I shishëm, krip kishte ta, mam tani më janë përzi pak edhe kriprat, më të ndrejden, se u provumë tre për I herë, po... Orizi ishte I mirë ke e para, po ndoshta kishte edhe pakës nevoj për të zjerje, shumë pak. Ah, shumë pak I zi. Ndoshta edhe një sekundë, së di. Violet, ndoshta. Që mendimin e njajta, po ju? Për pjatën e parë? Po, edhe unë kisha edhe në orizi pak, me I zimë me pasë qënë. Violet? Do të kërkoja për sëri në restorantë. Do të kërkoja, ah, okej. Pjata e grimës... Avarësisht që... Ka anë teknike për të falë që ta mëra fjallën, ka nevoj për riparime, për sigurisht në këto janë kandidat që... Po, janë duke mësuar? Duke mësuar në gushimirë. Ma përqeu pjata e parë. E vërtet, mishë ishte shumë. E pjata e dytë, grimës? E pjata e grimës... Orizi grimës më befasoj një qikë sepse ishte neutral, ishte totalisht me pa kripë. Por ishte si ashtu orizë si që bëjmë nazi kërë kombinojnë me gjerat në ndryshme. Por shpresova që salsa duhet kishte kripën e mjaftushme për të mbulluar, ja pa qëllime e provova dyherë, që të sigurojësha, salsa ishte më pak kripë nga të normalja. Pra që duhet ishte për ngarkuar me kripë në mënyrë që të... Që këtë bashkot me orizën me pas një balans. Bërë një balans. Mishë ishte okej, salca shumë e mirë, mishë ishte pjekur shumë mirë, pavarësisht se Lorit I rap pjesa që provoj pjesën më të hollë. Po, ndoshta. Provoj pjesën më të hollë. Okej, provoj pjesën më të hollë edhe salca më duket pëlqeu të pjata e dytë. Po, po, salca ishte interesante. Me keri më duket që ishte, po, më pëlqeu. Kështu që nuk e vrejta, du më thonat, salca më pëlqej. Mirë, nishi mirë. E të pjata e tretë, Violet? Kjo tash e fundit? Që tash e kisha kërku prapë. Edhe tretën e kështë kërru prapë. Kjo që u bo me salcën që I kështë qitë në fërtire, që I kështë fut mëra në mishë. Bashmi dishim po, se thjesht salca ka shi, është normale. Unë e kure shonë nuk e kështu, se është mërenda me mishin, pa e po kështu përsi, për më përqej shumë. Të më thonë edhe preferencat personali janë të rëndësishme normalisht, Lori, për këtë pjatë, të fundit që e provo? Ishte mirë, nuk, shia ishte e mirë, kupton, në më përqoj që kishte marra jo orizi shien e mishit, edhe ishte pak më ndryshë se orizet e dy tjerve, po mishi shumë I pjekur më dukë. Kjo gjithmonë është personale, normale. Normalisht, ku shkon në restoran e kërkon të mamë ashtu si të pëlqen ty. Ile? Pari, po të majmë në përgjësi është okej, por ka element specifik. Mishi I mbingarkuar në pjekje, pra nuk ishte I durin. Ishte pavarësisht se orizi ka marrë shijen, por detajt do t'i japim
Po, më pëlqen vërtet kështu kur ka mendime të ndryshme dhe ajo tregon se sa delikat është profesioni I shefit, në vërtet çdo profesion, se është art, edhe I artit diku I pëlqen për shembull edhe në fushën e filmit, në cilën punoj unë diku I pëlqen tepër shumë diku mund të më dok filmi më I kesh në botë, kështu që preferencat për shije që shtojmë na zakonisht nuk ka diskutim, kështu që Po më pëlqen që edhe spedim kush ka me fitu, po na tash vendosim kush ka me fitu, e ju qëndroni me ne se meni janë mas blokut të marketingut e meni vesh edhe ju kush është fitus I epizodit të sotëm. Genci, grima, apo kushtrimi? Erdhe momenti së vërtetës. Jemi kthyer me pasion e profesion, tash është koha e vendimit. E morëm vendimin edhe gjatë bllokut të marketingut. Juria kishte ka vendos, në vërtet, ka vendos se kush më fitu, po nuk është se ishin 1-0. Protestoj. Proteston. edhe me mish në dorë. me mish në dorë, Violeta proteston me mish në dorë. Ke sheshi, Violet. Ke sheshi. Shkojmë, protestojmë së bashku. Po, që ka me bu? Ma interesant, kështu në të vërtet, kur zjenë vendimet e njajta dhe kur protestojnë dikusht, po e shenë edhe vetë, do më dhënë që s'ka qenë vendimi shumë I leht. Po që ata I kemi edhe numër tek, Jurin, se të kishim pas qift, kishim metë këtu të natën. Po, ta s'ku vendosim me njerë, po ju të regojnë të vërtet, unë se kemi vendosë ma herët, po ju të regojnë se kush e ka vendin e tret njëherë dhe kush e fiton një pik. Momentalisht pikët janë kështu, vesh të regoj, a Genci me Grimën, thonë Genci I ka, jo, Genci I ka 11 pik, Grima 9, edhe kushtrimi I ka 7, të më thonë 11, 9, 7. Kush do t'i fitoj 5 pik, kush 3, kush 1, tash kemi me marrë vesh. Një pik dhe vendin e tret e fiton, ose e hum vendin e parë, edhe dytin, këshërën I qështë dëni, Genci. Okej. Okay. Së mësu Genci, e para herë që po delë në vend të rejtë. Sefte ja ki bo, mirë. Pa u bo hera parë, zbo ta se dyta. Që aja është me rëndësi. e ndë po protestan, Violeta. Dhe vendin e parë, fitus I epizodit të 4 të pasion e profesion, është... Grima s'munët pa folë në qëtë moment. Edhe herën e kalume. Foli. Mirë. është... Karate Kid, kushtrimi. Dy fitore me radhë. Urime. Faleminderit. Hajde gëzuar, urime. Për hajë, që shpëllijesh. Mirë. Mas I kesh me dy humbje tash. Mas dy humbje e parë ke të ronë depresione, bëjke murrej me njerëz, bëjke probleme. Eshtë tina vetën pak ma shumë funksion, u angazhova okay. pak ma shumë. Mirë shumë, dhe, mirë shumë. Po mre që ja dola pak. Të më dhënë, së është punë e fatit, veç ti që I angazhu ma shumë. kur hupet, zakonisht është punë e fatit, kur fiton është punë. Kejtë merite o tja. Urime, grim vendin e Sa të patë e tretin në herën e kaluar, tash në dytën, tash e nisëm me hyrje. Po tash po shumë interesant. Se 12 pik I ka kushtrimi, kur s'ta ka ndodhur kjo në sezonin e parë, 12 pik I ka kushtrimi. Grima I ka, sa pik grim? 12 pik. I ka edhe grima, edhe Genci I ka 12 pik. Do të thonë, tre kandidat tonë tashme I kanë ka 12 pik. U bo puna me Samuna. Që ashtë të po vazhdojmë. Oke, okay, do me ta dhonë dhuratën? Qepë të epi, pepresë, dhuratën. Trofeun, po shkoj me njerë në marketin tonë me marë trofeun. Jo, djekës, me të kam jep djekës. Edhe këtëherë, po ta jepim një, që kjo është trofeu. Urime, gjithve në vërtet për këtë rezultat, neve Na pëlqen ky rezultat herën e kaluar, s'ke mujt asnjëherë me arrit, po normalisht varte pe këtyre që performojnë, këta kanë qenë kështu, domethënë janë shumë të barabart, edhe ky sezon premton të jetë shumë interesant që po duket deri tani, pasi që të tre kandidat po e përsëris edhe një herë. Pas 4 epizodeve, të tre kandidat I kanë nga 12 pikë. Na kanë mbetë edhe 8 epizode tjera, edhe 40 pikë në dispozicion, pasi që vendi pari fillon 5, I dyti 3 dhe I treti 1 pikë. Mos harroni se pasion e profesion mundësohet nga Podravka.
Falënderit edhe juris. Shumë falënderit që ishit me ne. Falënderit, ishte kënaqësi. Edhe që na ofruat kënaqësinë me pas, me fol me juve, me nda pjatat tona me ju. Më ishte shumë kënaqësi. 4 epizode të sezonit 3, 4 e kemi pas gjithë personat që mirën me këngë, po përshen edhe vetë pëse kemi marë, pëse janë shumë qëretëshëm dhe janë shumë të mirë për kamera dhe për mabet dhe për gjitha. E na shihemi javën ardhshme. Mos harroni çdo diel në ora 11 në Klan Kosova. Ditën e mirë. Ky emision mundësohet nga Podravka.